sepse kam gazetarin Xhemail Rexha, i cili më njoftojnë nga regjia ka ja ka dalë të siguroj një reagim nga presidenca dhe reagim zyrtar nga Franca, apo ga bëhe? Më thuaj ti, Xhemail, që t'jem korekte. Nuk është reagim zyrtar, është një klarifikim, një sqarim që Elize ka ndarë me një grup të caktuar të gazetarë me cilët punon vazhdimisht, dhe lajmi është që nuk ka vendim për pezullimin e vizave për Kosovën, nuk ka vendim për pezullimin e liberalizimit të vizave për Kosovën. Tani, ajo çfarë është... çfarë më thonë, pra, unë jam në kontakt me një zëvënse të Elizes. Dhe teksti i cili është shpërndar për një grup gazetarësh është që prezidenti francez në konferencë me kryeministrin Rama ka folur për, do ta lexoj, ka folur për tensionet e fundit ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, dhe në këtë kontekst, duke pasur parasysh blokadën që vjen nga Prishtina, prezidenti francez ka thënë që çështja e liberalizimit të vizave mbetet e hapur për Kosovën. Në këtë kontekst do të ketë diskutime të reja me mbetet e hapur. Më fal, si mbetet e hapur? Ta dëgjoj pak atë momentin kur thotë suspendy, ju lutem regjia ta dëgjoj edhe një herë, e kemi? Ma vendosni disa herë ta dëgjoj pak me Xhemailin për të kuptuar se si përkthehet suspendy e hapur për francezët. Po. Okay, ju kemi besuar për çështjen e vizave. E rregullojmë pak regjia, merr një kohë. Si më herët, siç e patëm më herët. Rregullojmë dot? Tani, Xhemail, si do me thënë fjala suspendy, që unë e përktheva në internet se unë nuk jam frankofone, po me realisht suspendy, do me thënë mbetet e hapur çështja e vizave? Ta dëgjoj? Ju kemi besuar për çështjen e vizave. Është një keq, po themi, shprehi e Macron, është nxituar, është shprehur gabim, apo se tani, se si bëhet përkthimi, ne kemi të qartë gjithë. Po, tani suspendim fjalë ndërkombëtare, të gjithë e kuptojmë dhe e marrim vesh edhe ne që jemi frankofon, por ideja është, si Dorela, pra që nuk ka një vendim, lajmi është nuk ka një vendim, pra, sepse kur e tha presidenti Macron, lajmi këtu në Kosovë, në Shqipëri, gjithku erdi pra që ka një vendim, që është pezulluar... Ashtu e tha? Franca tha i pezullon? Po, Elise thot që nuk ka vendim, që nuk ka vendim, dhe që për më tepër nuk është vendim që e merë Franca, është vendim që e merë Unioni Evropian. Nuk tha i në asë një moment Unioni Evropian, a i tha Franca, tha, i foli vetëm për Francën gjatë gjithë kohës. Dhe pastaj këtu është dilema tjetër. Nëse do të ketë suspendim, a do të vlej vetëm për Francën, apo do të vlej për të gjitha vendet e bashkimit Evropian, ku mund të udhëtohet pa viza. Por, si lajmë, pra ajo s'fan mund të them, ajo që jam në kontakt, pra me zëvën së të Elizes është nuk ka një vendim. Në fakt mund të merret si kërcenim, le të themi, që nëse autoritetet e Prishtinës nuk e bëjnë punën e tyre që nuk kuptan, pra, zbatimin e atyre çfarë Bashkimi Evropian nuk ka thënë, duke përfshirë të zëvendësuar organizimin e zgjedhjeve në veri dhe shtensionimin e situatës, atëherë mund të ketë. Po jemi në rregull, e kemi kuptuar qartë, po më thua, sepse ne këtë kemi thënë gjatë gjithë ditës sot, që Macron tha do ketë pezullim për Kosovën nëse nuk bën këtë, se i nëmroj. Jo, lajmi doli që ka vendim. Në fakt, a i kështu e tha, pezullim tha, ndaj po sqarohem. Po, mendon që ka pasur një kakofoni, po themi, mes rrugve zyrtare dhe deklaratës së Macron, në cila u lëshua, ndoshta ju me idenë që do të merte këtë loj vëmëndje, po që fjala pezullim ishte fjale thënë nga goja e ti. Absolutisht, ai e tha, pra, e dëgjuam gjithë që e tha suspendimin, por besoj që edhe vetë fakti që Elize ka ndjerë të nevojshme të shpërnda një tekst për të dhënë sqarime shtesë, i bie që ka pasur nevoj për sqarime shtesë, që nuk është punë e kryer, pra, që nuk është që Franca ka përdorë vetën e saj në Unionin Evropian për ta shtyrë liberalizimin e vizave. Tanë, Xhemail, duhet përfitoj pak që të kam në këto qaste në lidhje direkte. Si është komentuar në Kosovë nga mediat, gazetarët, analistët, politika? Po shok total, absolutisht të gjithë janë në shok total, sepse i gjithë interpretimi këto është që është punë e kryer, që Kosovarët nuk do të mund të lëvizin lirshëm nga 1 janari 2024 në Bashkimin Evropian. Dhe gjithë janë kështu të mlefosish kundër prezidentit francez dhe kundër Francës në fakt, sepse nuk është hera e parë, pra Franca e ka bllokuar me vite të tëra Kosovën në fakt. Franca bashkë me disa shtete tjera për shkak të frikës së imigrimit ka qenë vendi kryesor që ka shtyrë kaq gjatë vendimin për liberalizimin e vizave për Kosovën, dhe vetë presidenti francez edhe ka shtyrë edhe zgjerimin e Unionit Evropian
janë me vendet e Ballkanit perëndimor, siç e pranoj sot në konferencë në atë që ndodhte në vitin 2018, dhe këtu ka absolutisht një shok total, një mlef ndaj Francës nëse kjo bëhet realitet, por ende nuk ka ndonjë reagim zyrtar të krerëve të shtetit. Sidorella prej tyre do të presin prapë për presidentës Osmani, kryeministrit Kurti, nëse vërtet Kosova rrezikon pezullimin e vendimit për liberalizimin në rast se nuk ka veprime në terren gjatë javëve dhe muajve në vazhdim. E kuptoj, komentet për fillimisht për këtë që thesh shok total, i referosh edhe politikës, qeverisë, të gjithë atje, apo vetëm qytetarëve? Po, qytetarët janë të parët që reagojnë kështu në rrjetet sociale, por do të jetë shok natyrisht edhe për krerët e shtetit. Përkundër faktit që kishte një paralajmërim të mërshëm, e dima deklaratën e prezidentes Osmani në Prishtinë kundër prezidentit Macron, në fakt kundër Francës, që një vendim i mundshëm do të ishte dënim për qytetarët e Kosovës, pra. Kur po fliste për sankcionet dhe mundësinë që diskutoi atëherë që liberalizimi, pezullimi i liberalizimit do të ishte një prej masave kundër Kosovës, dhe edhe ata me siguri do të kenë, edhe pse kishin një takim javën e kaluar, prezidentja Osmanu takua me zotin Macron në Granada të Spanjës në summit, dhe nuk pati aty asnjë indikacion, pra që mund të vijë deri te kjo deklaratë kaq e fortë e prezidentit Macron në Tiranë për mundësinë e pezullimit të vizave për Kosovën. Më thuaj edhe diçka të fundit, të lutem, përpara se të falenderoj. Po për Ramën, komentet që ai bëri duke thënë politika po e fut në një kurth Kosovën, duke thënë që politikanët atje po e mbajnë peng Kosovën, duke thënë ne nuk mund bëhemi bedel të Kosovës, ma shpjego pak. Ka pasur komente të politikës atje për këtë? A mundet së shpejti të ketë ndoshta ndonjë dalje nga qeveritarë? Ma shpjego si është situata. Nuk janë të reja komentet e kryeministrit Rama, dhe këtu gjithmonë priten në mënyrë të njëjtë nga njerëzit e qeverisëve të vendosur që i kritikojnë ato, duke thënë që ai po i bën Kosovës deklaratat e tij. Ka të tillë në fakt, më herët zonja Kusari thotë që kryeministri Rama më mirë është mos flas ndonjëherë për Kosovën, sesa kur flet, pra flet gabimisht dhe i bën dëm Kosovës. Ndërkohë opozita, si zakonisht duke fshirë PDK-n këtu, mban relacionet e mira me kryeministrin Rama, dhe në fakt vetë fakti se ndërrela që u organizuan në Tiranë samit ka si madhë për një pjesë të madhe të njerëzën këtu në Kosovë, të regonë se sa shumë ka përparuar Shqipëria, pra sa shumë ka ecur përparim, sa shumë përparim ka pasur Shqipëria me kryeministrin Rama, që ka mundur të organizoj, pra t'ja besojnë ati, që mund të baj letë në një shtet tjetër, në Maltëzi, në Serbi, por është mbajtur në Kosovë, dhe opozita këtu e zotit Kurti, që thmonë i thotë, ti po na izolon, kryeministri po na izolon me politikën ndaj Serbisë, me të huaj, me kritikën ndaj të huajve, po e izolon Kosovën edhe ashtu tashmë të izoluar, dhe nuk po merr shembull nga kryeministri Rama. Kam përshtypjen me këtë ngatres që bëri Macron kur të bëjmë ndonjë gabim në punë dhe të na thonë jeni të pezulluar, do na thonë jemi të hapur të bësh sa ditë pushim. Se tani ai e ndryshoi fjalën suspendim, dhe unë realisht nuk e kuptoj fare se si mundet që presidenca franceze fjalën pezullim ta kalojë në hapur, edhe mbetet e hapur, siç është, e kam përshtypjen akoma. Shumë faleminderit Xhemal për gjithë sqarimin, edhe atë të efektit që ka sjell tek politika në Kosovë. Një koment nga zoti Spahiu dhe në fund gashi për ta mbyllur. Spahiu, po korrigjojnë Macronin, u nxitua Macron, çfarë ndodhi? Po Macron nuk ka thonë që ne kemi suspenduar. Ai tha që do më thonë do të suspendojmë. Do më thonë në kuptimin ai flet si lider politik. Kjo është arsyeja pse Franca pezullon vizat për Kosovën. Tekstualisht. Po, pra. Kjo, do më thonë, pikrisht. Si nuk e tha kështu? Pezullon në rast se kjo nuk ndodha në këndej. Kërcenim. Kështë një kërcenim. Vendimi nuk është marrë akoma, por ai është ai njeriu që merr vendime për Francën, dhe ai mund ta merr atë në çdo moment. Domethënë, qoftë edhe një sekond pas asaj deklarate, ose qoftë një muaj ose dy muaj më pas. Domethënë, ai ishte kërcënim. Thjesht ndërkohë që në media edhe mund të jetë keq interpretuar ose mund të mos jetë kuptuar si soi. Por ky ishte një kërcënim i tij që ai ishte një kërcënim hapur që Macron bëri, dhe nuk ka një ngatres medie, zoti Spahiu, se kemi bërë të gjitha përkthimet e nevojshme. Po pikërisht që ishte kërcënim. Ai tha që domthonë foli për mundësinë e suspendimit të vizave
nga ona e Francës që nënkupton edhe në suspendimin e nga ona e Bashkimit Evropian. Sipas kësaj, plotësisht dhe totalisht pres që presidenti Vučić të jetë përgjegjës, tekstualisht Macron. Pres të njëjtën gjë nga presidentja dhe kryeministri i Kosovës. E them me shumë qartësi, ne u kemi besuar për çështjen e vizave. Çështja është pezulluar nga ana e Francës sepse ka të bëjë me respektin e fjalës së dhënë dhe fjala nuk po mbahet. Okay. Gashi, u nxitua pak Macron, por që kërcënimi mbetet, kam përshtypjen. Është shumë e thjeshtë, pezullimi nuk është suspendim. Është para shumë për e thjeshtojmë pak situatën, me qenë se... Jo, pezullimi, suspendim është shqip, frengjisht, anglisht dhe spanjisht dhe në çdo gju, suspendim, suspension, suspenu, nuk e di, bëje në çfarë do të gjuhë, suspendim është pezullim. Tani. Po e tha shumë presidenti i Francës. Por ne nuk e kuptojmë se çfarë fjalë apo çfarë premtime nuk i ka mbajtur zoti Albin Kurti. Me qenë se për acarimin e situatës në veri, dhe të po e shumit nëse dikush nuk ka pas sy dhe vesh, e ka pas se kush po e acaron situatën, kush po e sulmon Kosovën, e ka parë me 24 shtator. Dhe kjo nuk duhet më komentuar. A i e tha këtë, a i tha, pres që Vučić ta të njojë ato që ndodhi në 24? Se dikush... Qarë, po nëse dikush dërgon mbi 100 terrorista në një shtet tjetër, sepse jemi shtet i pavarur, nga një shtet tjetër armisor, nga Serbia në këtë rast, do duhet kishte pasoja shteti i cili është sulmuar apo sulmuesi. Dhe nëse janë dhënë fjalë, do thotë që do të realizohen. Gashi, përshëndes se bëri gati regjia, meqense e vure pak në dyshim. Edhe për kthimin, po. Do të nënshkruajmë këto marrëveshje për në renditjen siç kanë qenë parapara. Me 27 shkurt dhe si që kanë qenë para para në mars në orë. Ambetet në fuqi kërcënimi i Macron, a ishte i ashpër në atë që tha dhe ambetet një situatë pas zgjidhur për Kosovën? Ishte i ashpër tepër dhe tani ne sigurisht që jemi të pezmatuar, po të flasë për qytetarë të thjeshtë, sepse ata presin që të fillon më në fund lëvizja e lirë e tyre, apo e neve, dhe nëse Franca e suspendon, mund të suspendoj vetëm, do të thotë vetëm sa i përket shtetit të saj. Ne, faktikisht, edhe pas liberalizimit të vizave, nuk do të mund të shkojmë në Spanjë. Dhe kjo është një situatë krejtësisht ndoshta tjetër. Dhe prapë po flasim për 5 vendet që se njohin. Nuk duat flas për 5 vendet që se njohin. Unë flas për këta. Mirë, po atëherë, si është e mundshme që thotë që Kurti apo qeveria e Kosovës nuk po i mban premtimet, kur kjo liberalizimi vizave është në gazetën zyrtare të Bashkimit Evropian? Atëherë kush po i han fjalët e veta? Do thotë kush po don me ndryshu diçka që është punë e kryer? Sido që të jetë, ne shpresojmë që kjo deklarim kaq i fortë, kaq i dëmshëm do të ndryshohet, do të zbutet në rrugë ku presidenti do të zbutet, po nuk e di pse unë ndaj pak të njëjtën vi logjike me atë të zotit Spahiu. Mund të ndryshoj konotacionin dhe atë që tha, por kërcënimi vlen dhe vazhdon të jetë i bezdisshëm për Kosovën, sepse ai atë që tha e tha. A e tha atë, nuk po më hojmë që e tha, do thotë në çfarë do versioni gjysor. Po bëj përshtypje ajo që tha Xhemaili, është shok total në politikën e Kosovës, janë të gjithë të shokuar nga ajo që kanë dëgjuar nga Macron. Jo, më nuk janë të shokuar, po për këtë arsye ne nuk duhet ta sqapim përgjigje, sepse të presim pak kohë, do thotë derisa situata të sqarohet 100%. Ndërsa nëse Franca mendon, do thotë që ka këtë fuqi që të na detyrojë që ne të nënshkruajmë një asociacion çfarë kërkon Serbia, sepse vetëm pak sekonda mduhen. Vučić deklaron, do thotë që vetëm marrveshje që kanë të nënshkruar me nënshkrime kështu e kanë të vitit 2013. Dhe tani ka deklaruar se nuk mund të nënshkruaj marrveshje me vetë vetën, me qenë se fatkeqësisht teritorin e Kosovës ende mban në preambullin e kushtetutës tyre. Kur i konvenon Serbisë, do thotë ka pranuar në 2013 të nënshkruaj diçka me pjesën integrale të saj që i bie Kosovës si pas ti. Dërsa tani thotë që po i pranon kushtet, për nuk do në t'i nënshkruaj. Dhe ne e dim, do thotë, pa marë parasyshe, shef të drejten ndërkombëtare, të drejten vendore, përveç të drejtjes tradicionale me kanunin e Lek Dugagjinit, gjithçka tjetër, përpos kanunit të Lek Dugagjinit, nëse nuk është nënshkrume, nuk është e vleshme. Që që ndoshta më smiri do të ishte, pas tyre akteve terroriste, që gjithçka sa i përket asociacionit të fillon prej fillimit dhe me siguri që do të gjendet zgjidhja që nuk do t'i mundësohet kësaj bashkisë ndërkombëtare që ta formoj një Republika Serbe, si që është në Bosnjë, sepse atje faktikisht
duke pretenduar që do të ndalin luftën, krijuan një monstrum juridik, krijuan një shtet jo funksional, dhe derisa nuk bën ndryshime të marrëveshjes së Daytonit, Bosna do të jetë e tillë, jo funksionale. Ne nuk e duam Kosovën si Bosnia, sepse atëherë çfarë kuptimi ka pasur? E kam qartë. Faleminderit shumë të dyve për kohën. Zoti Spaiu, kënaqësi gjithmonë. Shumë faleminderit, Gashi.